Mësë keni babë gjëshjemi dhe ke bire kërkush dhe ke si shkjel kom për mas themra të kove, jesh në nafoka jute. Asë ki e vlovë, nësë babë, nësë nonë, nësë kërkom, për jesh në nafoka jute të shkjel themra të kom. E duhet me rujtë se nafok tonë në kije, e ki amanet tonë në kije që atërë bimojtë para vetë.